nga qeveria në prokurori, se zyrtarët e lartë të shtetit një pas një po thirrën për hetime. Në 4 vitet e qeverisjes së Albin Kurtit, një pjesë e kabinetit qeveritar ka kaluar në përdyrt e prokurorisë speciale. Ministër pas ministri, zëvendës ministra e zyrtar tjerë të ndryshëm shtetëror janë ftuar nga organet e drejtësisë, disa si të dyshuar e të tjerë si dëshmitar në raste që përfshin dyshime për keqpërdorim të detyrës apo afera me erë korrupsioni. E këto mos të harrojmë as kryeministrin tani në detyrë Albin Kurtin, që është thirrur nga prokuroria speciale disa herë, por në cilësinë e dëshmitarit për çështjen e rezervave shtetërore. Ai jo që nuk shkonte në prokurori, por i njëjti edhe i ftante prokurorët shkojnë zyren e tij ta intervistonin e për këto mos paraqitje Kurti kishte marrur edhe një gjobë në vlerë prej 250 eurove. E një nga rastet më të bëshme është ai ministrës Rozeta Hajdari, e cila u thirr nga prokuroria speciale në vitin 2024 si e dyshuar për keqpërdorim të menaxhimit të rezervave shtetërore. Prokuroria për këtë skandal kishte bastisur zyrat e kësaj ministrie dhe kishte konfiskuar prova materiale. Po ashtu në lidhje me këtë çështje pati pasur edhe arrestime. Ministrja e Ekonomisë Artane Rizvanolli vitin e kaluar ishte intervistuar si dëshmitare për rastin e ish kryeshefit të Kekut Nagip Krasniqin. Ministrja ishte e ftuar për intervistim në cilësinë e dëshmitares për aferën për riparimin urgjent të kalldas në bllokun A4. Albulina Haxhiu me 22 korrik ishte intervistuar nga prokuroria, ku u mor në pyetje për deklaratat lidhur me arratisjet nga burgjet dhe për fshirjen e Serbisë. Ajo ka akuzuar prokurorin për tentim ndërhyrje në punën e saj, e duke thënë se prokurorët më tepër rrinë në profilet e saj në rrjetet sociale, sesa duke kryer ndonjë hetim. Më i përfoluri sa i përket hetuesisë mbetet ministri i bujqësisë Faton Peci, i cili është nën hetim për një kontratë 20 vjeçare për menaxhimin e mbetjeve shtazore. Ai ka refuzuar të japë kodin e telefonit për hetim dhe ka bërë reagime në rrjetet sociale duke theksuar se ka zot. E pikërisht në këtë aferë përmendet edhe zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, i cili u intervistua këtë mërkur. Ministri tani më në detyrë Faton Peci kishte thënë se Bislimi e kishte ftuar 2 herë në takimat për të biseduar në lidhje me kontratën për fabrikën për mbetje shtazore. Në këtë skandal dyshohet të jetë i përfshirë edhe Florin Bislimi, i cili është vëllai i zëvendës kryeministrit. E për intervistimin e të mërkurës mbi 1 orë e gjysmë të Bislimit nga prokuroria speciale, thënë për Lajminet se ajo intervistua në cilësinë e dëshmitarit. Prokuroria speciale është duke zhvilluar hetime lidhur me dyshimet për dhënien me qirat të fabrikës për përpunimin e nën produkteve shtazore. Në kuadër të zhvillimit të hetimeve, të mërkurë në prokurorinë speciale është intervistuar në cilësinë e dëshmitarit Besnik Bislimi, por nuk jemi në gjendje sot të diskutojmë apo të japim detaje me që çështja është në fazën fillestare të hetimeve, u tha nga prokuroria. Ndërkohë vetëvendosja vazhdon të akuzojë organet e drejtësisë për përndjekje politike dhe kapje institucionale pa ofruar prova konkrete, por fakt mbetet se thirrjet në prokurori për zyrtarët më të lartë të shtetit janë bërë pjesë e përditshmërisë, një realitet që e sfidon seriozisht besimin e qytetarëve në institucionet publike.